Në kuptimin e hapjes vendeve të punës, hap hapësira të tjera, të pa njohura më parë, bile mendohet se krau i punës nuk do të jetë i mjaftueshëm për të marrë pjesë atje. Pra, unë du t'ju falenderoj publikisht për gjithë mbështetjen që na keni dhënë si bashki, na keni bërë që të ndihemi mirë. Kuptohet, ky ministri është i panegocueshëm në një gjë, do projekte, dhe projektet ne e kemi bërë, po si kemi bërë vetëm, kemi kërku ndihmën edhe të gjithë bizneseve në Lezhë, janë tregu të gatshëm, kanë kontribu, dhe sot që flasim, ne kemi një situatë shumë pozitive në investime, jemi me kilometra para atyre që ka ndodhë, por Lezhë ka shumë punë për të bërë. Jam besim plot se ardha ju i këtu, vëmendja e shtuar ndaj Lezhës, komunikimi me ju në vazhdimësi për t'i shqetësuar për disa aspekte të rëndësishme të zhvillimit të mëtejshëm të Lezhës do të bëjë Lezhën një nga zonat më të mira në Shqipëri. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve. Faleminderit kryeministër. Ishte një ditë e ngjeshur takimesh dhe aktivitetesh në kantieret e mëdha dhe në betejat e mëdha të nisura për ndërtimin, atë të menaxhimit pandemisë, por edhe modelet prekshme tashmë në Lezhë, në atë që ka qenë vizioni Edi Ramës dhe Partisë Socialiste për zhvillimin e agroturizmit. Janë gjitha arsyet forta, besoj unë, për të vijuar këto beteja, për t'i përmbyllur këto beteja dhe njerëzit që kanë treguar se din të punojnë, njerëzit që po tregojnë çdo ditë që nuk ka asnjë moment kohë për pushim, janë Edi Rama dhe Partia Socialiste. Lezhianët kanë kuptuar që Lulzim Basha është në krye të një SHPK-je që drejtohet nga Sali Berisha dhe Ilir Meta që kanë gjitha aksionet. Në duket si pa rrezikshëm për demokracinë, për fakt lezhianët kanë kuptuar se vota për Lulzim Bashën është votë për të rikthyer Sali Berishën dhe Ilir Metën në kryet pushtetit. Ndaj në 25 prill ato do zgjedhin njeriun që ka sfiduar dy momente të jetë vështira siç është pandemia dhe tërmeti që ka goditur edhe Lezhën, por patjetër do të bëhen bashk në një referendum, që është një referendum për zhvillimin, është një referendum për të vijuar drejtësinë, reformën në drejtësi, është një referendum për të nxjerrë Sali Berishën në mërgimin e tij me qytetarët digital, për larguar Ilir Metën nga presidenca e sigurisht për të lënë Monika Kryemadhin në krye të minorancës. Ndaj besoj fort që edhe këto ditë që na ka mbetur ne do dim tregojmë se sa e rëndësishme është vota për Partinë Socialiste për të vijuar betejat, për të finalizuar këto beteja të nisura, për të përmbushur të gjitha reformat, krye reformën që është reforma ndrejtësi, por dhe gjitha reformat në gjithë sektorët e tjerë. Faleminderit.